Ky kazan që përdoret për hetjen e mbeturinave nga qytetarët, është edhe vendi ku punonjësit e spitalit në qytetin e Elbasanit hedhin mbetje të rrezikshme spitalore. Ato përzihen kështu me mbetjet urbane për të përfunduar në vendin ku hidhen dhe digjet mbeturinat e të gjithë qytetit. Në qendrën spitalore të Elbasanit nuk ekziston një autoklav për djegjen e mbetjeve. Hidhen vend pa vend në mbetjet urbane, hidhen në ujrat e zeza, deri në banjo, pra ato bëhen një burim i pashtershëm rreziku për jetën e njerëzve, për mbrojtjen e shëndetit tyre. Prandaj është emergjente që shteti të vërdorë. Ndërsa për kryeinspektorin Gozim Salla, ky problem është edhe më i pranishëm në klinikat private. Ka, më thënë, subjekte nga këto privatet, klinikat, ka, por ne jemi në vazhdim me si për kontrolin e këtyre, që të vazhdojnë dhe të lidhin kontrata me firmat e licensura që merren me grumullimin e mbetjeve spitalore. Do të ndëshkohet si mas ligjit edhe me mas administrativ. Inspektoriat i mjedisit e ka ngritur disa herë shqetësimin, por problemi nuk ka gjetur zgjidhje.